Radio Televizioni Kosovës është në përgatitjet e fundit të edicionit të dytë të festivalit të këngës. Në një konferencë për medie, drejtori i festivalit Adi Krasta tha se festivali është një radio televizion, brenda një radio televizioni që punon tërë ditën e me një tjetër ritëm. Në vitin e parë, pra vjet, ministria do t'jepte 300.000 euro, dërsa radio televizioni detyroi të jepte nga fondi i vetë që ja jep shteti i Kosovës, pra thesari, parlamenti, do të duhet të shpenzonte 50.000 euro. Në vitin e dytë, ministria do t'jepte 250.000 euro, është viti që jemi tani, dërsa radio televizioni duhet të planifikonte dhe të shpenzonte 100.000 euro. Vitin e tretë, pra vitin që vjen, ministria do t'japi 150.000 euro, ndërsa radio televizioni do të duhet të planifikoj dhe të shpenzoj për festivalin e ti 150.000 euro. Drejtori artistik i festivalit, Florent Boshnjaku, ka shprehur bindjen se shumë shpejt këngët e këtij festivali do të shkojnë në Eurosong. Jam i lumtur që si jetë jemi në edicionin e dytë, shpresoj dhe uroj që të ambrim të 200-in, e sot ka jetë gjatësi. Si vjet i kemi 16 këngë në konkurim, festivali do të jetë 3 natë. Natën e parë do të prezentohen 16 këngë, natën e dytë do të prezentohen prapë 16 këngë, kurse në finale shkon gjysma atyre. Këngëtari Gent Salihu, së bashku me aktorën Drita Kabashi, do të jenë prezantuesit e festivalit të si vjetëm. Me dalë me prezentu mas Adi Krastës, është pak si me dalë me knu mas Pavarotit, është pak problematike, po do t'ja dalim dhe kësaj rave. Ti e ti. Muzika u konë gjithmonë një pjesë e madhe jetësime, përputhje e këto dy botrave është një gjë shumë e bukur. Festivali i këngës në RTK do të mbahet me datat 24, 25 dhe 26 tetor dhe transmetohet drejt për drejt në radio televizionin e Kosovës.